Mirë, vim tani tek pasqyra e shtypit për ditën e sotme, hënë 9 nëntor 2015, njemi me organet e shtypit të shkruar, nisi me Gazetën Shqiptare, materiali kryesor referohet pensionit të pleqërisë, ja pagat referuese për punët para 1994-s, llogaritja e përfitimit zbardhen tabelat për të gjitha profesionet. Formula e sigurimeve shoqërore për masën e përfitimit që merret kur arrin mosha e pensionit, hiqet tavani maksimal, llogaritja nga vitet e punës e masa e kontributeve të derdhura gjatë viteve, materiali rreth pensionit të pleqërisë botohet tek Gazeta Shqiptare për ditën e sot. Me opinioni i ditës nga Shaban Murati, kërkesa baltike për reparacione nga Rusia. Arti bashkëkohor studentët pesimist për situatën që po kalon Shqipëria, Driant Zeneli prezanton të përditshme në faqen 14 dhe 15 pikërisht rreth artit bashkëkohor dhe prezantimit të tij shkrimi në Brëndësi. Intervista e Maliq Tahiri, kjo është e dyta herë grabitësit janë verior, mua më gjuajtën me qytë në kokë, gruas i lidhen shami në gojë nga ngjarja e kronikës rrëfen edhe një nga personat i cili është gjendur në dhunën fizike. Biznesi kundër qeverisë mos rrisni çmimin për sigurimet, të ulen taksat si përshtaten gjendjes, materiali në faqen 4. Punonte në bar, vrau polici në 99-ën, kapet në Lazarat, Lavdirm Ajqe, shkrimi në faqen 6 nga kronika rreth zhvillimeve më të fundit të aksioneve policore për ngjarjet kaluara. E mjekua në gabim në dy syt, hedhë në gjyq mjekët, një tjetër shkrim në faqen 5 të Gazeta Shqiptare. Rreth ndotjes, bregdetit, banorët apel shtetit zgjidhni situatën, dursi ndotur, prokuroria reagon, ende nuk kemi asnjë përgjegjës. Arkivi i AKKP-s, pronarët në Gjirokastër, emrat dhe problemet me dokumentacionin e pronave për këtë qark, fondacioni MAPO sot ndahet çmimi kadare në garën finale 9 autor. Në titujt e tjerë do të veçojmë nga pjesa dosier e historisë së viteve të kaluara, Feqor Shehu, në atë kohë gabimet e sigurimit të shtetit në ratisjen e poetit Bilal Xhaferi, raporti dega e brëndshme në Sarand nënvlerësoi krejtësisht masat në kufi. Organet tona e kishin marrë në ndjekje shkrimtarin si element armik, qysh në vitin 1964, ai u aratis bashkë me burin e motrës, Selfo Hoxhën, si dhe Bajram Shuaipin të dy nga markati, materiali nga Dashnor Kaloçi botohet e Gazeta Shqiptare në pjesën dosier të çdo tënë. Këto ishin titujt e Gazetës Shqiptare. Ne do të vijojmë te vim tani tek Shekulli për sot. Materiali kryesor, shohim i Gazeta Shekulli i përket kontrollit të lartë të shtetit, Bujar Leskaj terror në KLSH. Tenderat, zëvendës ministri Petro Koçi zbardh urdhrat për raportet e kontrollorëve. Ministria e Mbrojtjes u përgjigjet akuzave për përzgjedhjen e kompanive, publikohen dokumentet për rekonstruksionin e ministrisë, monitorimin e hapësirës detare dhe blerjen e makinave, artikulli tek Shekulli në këtë numër. Taksat e makinave të përdorura ja formularët udhëzimi Ministrisë së Transporteve për pagesën e taksave dhe shitjen e makinës, marrja e vërtetimeve mundëson ndryshimin e pronësisë materiali në Brëndësi. Datat, specializimet në mjekësi fitojnë 1 në 3 kandidat, materiali me specifikat për kace të argumentave për specializimet në mjekësi botohet tek Shekulli për sot. Shkresa, mësuesit në provimin e shtetit edhe masteri shkencor. Lazarat, gjykata e lartë anuloi dënimin me 22 vite burg, dorëzohet pengmarrësi. Opinion tek Shekulli në këtë numër nga Afrim Krasniqi, procesi i Berlinit dhe Shqipëria. Veçojmë në titujt e tjerë të kjo e përdiqme, Njazi Jaho, konstitucionalist, komisione zgjedhore të depolitizuara për zgjedhjet e reja. Hetimet për ndotje në Durrës zbulohen dy anije të dyshimta, mjetet lundruese që hodhën vajra në ujrat shqiptare, hetime për një anije italiane dhe një të ankoruar në Maltezi, kërkohet ndihma e shërbimit informativ shtetror. Gjergj Kola, piktor, Muzeu i Luvrit, medalja ari për artistin shqiptar, çmimi i lartë me portretin e Nën Terezës si simboli pamirësisë, urtësisë njerëzore dhe përsosmërisë së karakterit të nënës shqiptare, peripecitë e artistit si mësues i thjesht në Shqipëri, largimi në vitin 1990 dhe rrugëtimi në Europë, intervista me piktorin Gjergj Kola në faqet e brëndshme të Shekulli për sot. Profili i karateistit Reis Toza i refuzova ftesën e Greqisë për të ngritur lart emrin e Vlorës.
Këto ishin titujt tek shekulli për këtë numër të ditës së hënë. Ne do të vijojmë te, vim tani tek gazeta Dita. Materiali kryesor i ditës për këtë fillim jave i referohet pikërisht kullës, shoqërohet me foton për kace. Titulli Kulla, fotot e kullës së re të Berishës në Viçidol, me çfarë parash rindërtohen nga themeljet këto prona, nga të dërguarit e gazetës në Tropoj, në faqen 12 dhe 13 shkruan Dita, shoqërohet me foton e kullës së re, sikundër kjo e përditshme i referohet edhe ndërtimi të ri në Viçidol si pron të ish kryeministrit. Elektorati i korrupsionit dhe libri i llogarive, Andrea Stefani, dukuria e turmave të verbra ndaj hajdutërisë së liderëve, analiza e opinionistit tek Dita për sot. Vargje për ujin që ka hyrë në barkën e qeverisë, vargje të Arbendukës botohen sot tek Dita. A e kontrollon kjo shoqëri klasën e saj politike nga Sokol Dodani, analiza trajtohet sot këtu. Ndryshimet hyn në fuqi, bardhet udhëzimi për gjobat e reja ndaj biznesit, gjobat e përfundura si do të aplikohen, disa raste dhe ilustrimet konkrete, materiali botohet tek Dita në këtë numër. Këto ishin titujt e kësaj të përditshme, ne do të vijojmë tej, jemi gjithmonë tek pasqyra e shtypit në ditën e re, vim tani tek gazeta Tema, materiali kryesor i temës, flasin ekspertët. Super gjobat do të fundosin bizneset e vogla, materiali shoqërohet me foto në një nga tregjet e konsumit në kryeqytet dhe për gjobat që tashmë i vinë rrotull bizneseve të vogla në rast konstatimi. Editorial shkruar nga Mero Baze tek Tema, shija e hidhur e klientelizmit, shkrimi botohet në faqen 8, koment nga Desada Meta i opozita e munguar e të rinjve në Partinë Demokratike. Rifilon fshesa greke, 1761 migrant kthehen në Shqipëri, artikulli në faqen 3. Merkel thyet nga presionet e brendshme në faqen 15, një shkrim rreth aktualitetit ndërkombëtar. Nga Sokol Balla, opinioni impulset e Ilirit si thirrje brenda grupit. Koment nga Skënder Minxhozi, Edi Rama, problemi i madh i Edi Ramës. Dosier, deklarata e Pangalos para 100 vjetësh për Çamët, Shqipërinë dhe Vorjo e Periotët, shkrimi botohet sot tek Tema. Në materialet e tjera, marrëveshjet e mosmarrëveshjeve në politikën shqiptare, nga Trieste ja e vitit 91 deri tek ajo e 2013-s, puna që po sjell që një marrëveshje re politike të shfaqet në horizontin grit politikës gjithherë të trazuar shqiptare, analizë rreth marrëveshjeve, por dhe mos marrëveshjeve aktualisht në politikën shqiptare. Nishani, shëtitje nga liqeni me skort në rrugë këmsorësh, terrorizon kalimtarët, kështu shkruan Tema, rreth kësaj ngjarje materiali botohet në faqet në brëndësi. Këto ishin titujt e temës për sot, ne do të kalojmë tani tek MAPO në këtë fillim jave të ditës së hënë, materiali kryesor, 2 vjetori i pushtetit, Rama, 40 ditë në bazë për të sqaruar qeverisjen, shkrimi botohet si material kryesor në faqen e parë. Për ta pastruar më tej Shqipërinë, kjo është motoja e fushatës së komunikimit intensiv të ministrave dhe deputetëve socialist me bazën Rama do drejtojë procesin në veri dhe rruçin e jug. Fushata do të zgjas deri në 15 dhjetor dhe në çdo takim do të jetë një ministër, një deputet dhe drejtues i partisë. Ballafaqim me elektoratin socialist për të sqaruar çfarë është bërë dhe çdo të bëhet. Pritet që një vend të rëndësishëm të zënë edhe akuzat e fundit për abuzimet në tendera si dhe tek punësimet. Materiali për 2 vjetorin e pushtetit dhe aksionin më të fundit të kampit të mazhorancës rreth familjes socialiste përsa i përket edhe qeverisjes dhe jo vetëm. Dokumentet sekrete për shkrimtarin Kaloçi, si dhe pse erdhi tani Kadareja i denoncuar. Vjen Kadareja i denoncuar, botimi më i ri i UE të presë me autor Dashnor Kaloçin, 31 dokumentet panjora arkivore të sigurimit të shtetit dhe Komitetit Qendror të ish Partisë Punës dhe Shqipërisë, të klasifikuara tepër sekret me proces verbale të mbledhjeve të lidhjes së shkrimtarëve, analiza, kritika, dëshmi, raporte, relacione, akuza e denoncime ndaj shkrimtarit Ismail Kadare të pa publikuara më parë, vinë tani më në librin Kadareja i denoncuar me autor Dashnor Kaloçin, botim i UE të presë. Në titujt e tjerë, financat kundër projektit për koncensionin e mbledhjes së TVSH-s, kompania nga Hong Kongu kërkon koncensionin, vlerësohet që koncensionari mund të marrë deri në 2-3% të ardhurave nga shërbimi mbledhjes së TVSH-s
me koncension që nënkupton se të ardhurat e tij vjetore janë minimumi 3 deri në 4 miliard lek, apo 20 deri në 30 milion euro. Një memo për Ministrin e Financave sjell një listë argumentesh kundër dhënies së këtij koncensioni. Skandali i ilaçeve, dëshmit theksojnë fitimet e recetave fiktive ndajshin mes farmacive dhe depos. Çmimet kult, hëna e Shqipërisë e blushit e seja e vitit. Fondacioni Mapo shpall sot çmimin letrar kadare. Fondacioni shpall sot në mjediset e Friends Books House në orën 17, ku do të mbledhen shkrimtarë e personalitetet kulturës për të finalizuar edicionin e parë të çmimit kadare. Në rubrikën Oped, veçojmë opinion nga Lisiana Demiraj, prall me Prince. Koment nga John Lloyd, përkthehet dhe përshtatet tek Mapo, tri rriziqet më të mëdha që kërcënojnë botën. Në rubrikën Albanian Stories, nga Rudina Gjunga, sot shkrimi Liza Mekaçurela. Suplementi studenti, punë dhe studim, avantajet e punësimit gjatë universitetit, flet dekani e studentve Anisa Subashi në UET. Këto ishin titujt e gazetës Mapo. Ne do të shkojmë tani tek një tjetër e përditshme, pikërisht tek Standard. Për sot, materiali kryesor i referohet bluzave të bardha, sikundër përcillet në ekran, shoqërohet me foton për kace, mjekët që i nënshtrohen provimit të specializimit. Emrat e 346 kandidatëve të regjistruar dhe të pranuar për të zhvilluar provimin e specializimit afatgjat ciklit të tretë në mjekësi, ja datat dhe kalendari i plot. Nga Enver Bytyçi, opinion tek Standard për sot, pse vetëvendosja sulmoi Hajredin Kuçin. Denoncimi i PD-s, djali i deputetes së Partisë Socialiste, 700 milion lek për stresin e OSHE-s, shkrimi në faqen 2. Skandali në Durrës, ndotja e Bregdetit, Shish dhe prokuroria nisin hetimet, gjenden anijet. Ministri i Bujqësisë, Pananiti, investoni në sektorin e bujqësisë nuk do të pendoheni. Aluizni për gjithë vendin, korrigjimi i pronave kryefamiliarët të cilët përfitojnë. Rilindje koncesionare, zjerohet loja me koncensionet, tani edhe mbledhja e TVSH-s. Energjia për të varfrit për familjet që s'kan të paguajnë, OSHE-ja studion opsion të ri. Në rubrikën Mistere, suplement me gazetën Standard për çdo të hën, urdhri i pushtimit nga David Icke, dy mitet e veçanta për krimin e njerëzimit, këto e të tjera, tek jo pak mistere në përbot, botohen në suplementin për katës me të njëjtin emër. Çmimet kult 2015, Akademia ndan 13 çmimet prestigjioze dhe dy speciale në të gjitha fushat. Këto ishin titujt e gazetës Standard. Ne do të ecim më tej, do të shkojmë tani tek Telegraf për sot, për këtë të hënë. Materiali kryesor, na mashtruan në punë mikeshat e ministrave dhe të deputetëve. Shpërthen baza socialiste në Tiranë, Elbasan, Korçë dhe qytetet e jugut, pak najsi për politikat qeveritare dhe ministrat prapjen e vendeve të punës, korrupsionin dhe goditjen e bizneseve, ja si talen të zgjedhurit me antarët dhe simpatizantët e majt, materiali tek Telegraf për sot. Kryebashkiaku i Durrësit Van Gjush Dako, jemi në gatishmëri për pastrimin e plazhit via bregdetare e Durrësit, është kthyer në normalitet. Koment nga Grid Roy tek Telegraf, koncensioni dializës, krim i Paris së Tiranës dhe kriminelet që i kemi përdit në televizione. Kandidati Ervin Saljani do të bëhem një zë i fuqishëm i alternativës dhe vendimarjes në FRPD duke promovuar meritokracinë. Propozimet e Venecias për reformën në drejtësi, mandati i gjyqtarit dhe 5 nenet e ndryshimeve në kushtetut, zëvendësimi i KLD-s me Këshillin e Lartë Gjyqësor dhe Inspektoriatin e Drejtësisë, dekomunistizimi dhe kriteret në emërime në faqen 6 dhe 7 rreth propozimeve të Venecias për reformën në drejtësi. Në foton kryesore nga protestat e ishtë përndjekurve dhe shoqëria civile, këtë radhë për ushtarakët flasin Elsa Balauri, Reshat Kripa dhe kolonel Pëllumb Zaimi, qeverisja e sotme i ngjan asaj të mukjes dëmshpërblimet e të përndjekurve dhe premtimet për ushtarakët u katandisën në vath të lyer me arë për veshët e ministres Mimi në faqen 4 dhe 5, materiali tek Telegraf për sot rreth ushtarakëve të përndjekurve dhe shoqërisë civile. Socialisti i Vlorës i shkruan rilindasve letër në vargje për kokdhimën, deputetët, ministrat dhe agalarët e tjerë, ja kërkesat për Ruçin, Leskaj, Nangjelin, Braçen, Finon, Toçin, Doklen, Ramën dhe të tjerë në faqen 20 dhe 21 letra në vargje. Në rubrikën Opinion dhe Koment tek Telegraf, veçojmë nga Edmond Spaho, shkrimi pyetjet që vënë me shpatulla për muri,
firmatarët e CEZ. Shteti hesht kur flet KLSH-ja nga profesor Agoneza, materiali në brëndësi. Këto ishin titujt e gazetës Telegraf, ne do të ecim më tej, do të shkojmë tani tek 55 për sot. Titulli qendror i gazetës 55, kjo qeveri është në mbledhje dhe në vjedhje, thot 55. Propaganda me komisione, borde dhe ekipe se fshedot vjedhjen masive që po konsumohet me firmën e Edi Ramës për djemë të deputetve, vëlezrit e kryeministrave dhe të besuarit e ministrave. Qeveritarët shfaqen në përmbledhje, por mbledhje më dhejnë shqetësohen veç përndarjen e tortës e vjedhjeve pasi varfëria dhe kriza si janë në kalendarin e të papërgjeshmëve që u futu në përzyra pas 23 qershorit të 2013, materiali kryesor tek 55, kjo qeveri është në mbledhje dhe në vjedhje. Mimi Kodheli në gare me Ilir Beqen se kush vjedh më shumë, PD-ja reagon, Mimi godet sërish 220.000 euro dëme në rekonstruksionin dhe blerjen e makinave. Ish kryeministri Berisha rumunët në revolucion demokratik, po ne, pyetja ish kryeministrit, materiali tretohet tek 55. Tritan Sheu, vendimi regresiv i qeveris ul efikasitetin e sistemit shëndetësor, goditet edhe urgjenca mjekësore. Qeveria po përgatit në fshetësi kalimin e njësisë helikopterve sanitar, Ministrisë së Mbrojtjes. Lumturoria Valileska, jo vetëm zonja e lokomotiv, por edhe mami antistres, nuk mbarojnë skandalet me tenderat, djali nën kryetares së kuvendit, 700 milion lek për trajtimin e stresit në OSHE, materiali botohet tek 55. Dhënia me koncensioni taksës të VSH, bileta që çojramën në Hong Kong. Fakti, Erjon Velia i kryebashkiaku më i paguar në historinë e vendit, u heq kafshatën e gojës mbi 100 familjeve i shton rrogën vetes. Në rubrikën Fjalë Krysh nga Mehmet Elezi, pikërisht në rubrikën e tij në gjuhën tonë të bukur shqip, materiali sotëm trajtohet pikërisht me titullin Fjalë Krysh. Forum nga Recep Kastrati shkrimi ndëlyrja e Tiranës në punë të brëndshme në Kosovë e panevojshme dhe dëmshme. Nga Dionis Gjafa, materiali me vezë mbi Ramën e Mustafën, po Alia Meti çmeriton. Pyetja trajtohet në materialin në brëndësi. Kosova në UNESCO, sot vendimi përfundimtar, Rusia dhe Serbia fushatë raciste ndaj shqiptarve për të zmbrapsur lobingun e perëndimit. Dhe në materialin dosier, për sot tek 55, mesha e Dom Simon Jubanit më 11 nëndor të vitit 1990, meshtarin e tregoi si shëmbet komunizmi, fjala e mbajtur në meshën e parë fetare në Shqipëri, pas shëmbjes së madhe të vitit 1967 nga Fritz Radovani, materiali dosier tek 55 për sot. Këto ishin titujt e kësaj gazete, ne do të shkojmë tani tek e përditshmja Integrimi, botimi i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Titulli qendror, takimi me gratë në Patos, Monika Kryemadhi, do të krijojmë dhe forumin ekonomik të gruas pranë LSI-s. Lëvizja e gruas për integrim zhvilloi një takim me gratë e qytetit Patosit në një sipërmarrje private për të diskutuar lidhur me marrjen e masave për parandalimin e dhunës mbi baza gjinore. Shoqërohet materiali me fotot përkatëse. Në titujt e tjerë, Gjigjo Gjoni, Shqipëria është e angazhuar për përmbushjen e reformave për hapjen e negociatave, konferenca në Beograd, materiali trajtohet në brëndësi. Lefter Koka, veprimet për ndryshimet klimatike janë urgjente në nivel kombëtar, rajonal dhe global. Konferenca ministeriale në Shkup, reagon Ministri i Mjedisit. Situata e ndotjes në Durrës, Ministri Edmond Panariti pezullohet peshkimi, ndotjen e bën zonën shumë të rrezikshme. Këto ishin titujt e gazetës Integrimi, shkojmë tani tek Sport Express për sot. Titulli kryesor i gazetës Sport Express i referohet Partizanit. Partizani 10 myll, kryesuesit ruajnë indiferencën me ndjekësit, por Starova ka kritika, fituam, por gabuam shumë. Demat thyejnë 2-3 Laçin, Elbasan Arenat, ku ishtë kanë fituar ndaj çdo skuadre këtë sezon, materiali botohet tek Sport Express. Kuksi skalon dot në balt, gjithë si thret ekipi në gjyq, në dush muqa, kuksianët kalojnë avantaj me 11 metrës të kontestuar, por vëndasit barazojnë presidenti do përgjësit për dështimin, bylisi merë një pik. Në foton kryesore, Salihi ndëshkon Vllaznin, sulmi korçar është super, Skënderbeu përmbys dhe merë fitoren e radhës në shtëpi në shifrat 3-1 falë dopjetës e Shkodranit dhe golit Olainkës, takaj se pash Partizanin më intereson vetëm ekipi im.
Rilindja, Tirana ka gjetur ritmin e dur, shtohet Oreksi në ndrejtimin e Ilirdajës, Bardhë Blut në dy ndeshjet e fundit kanë marrë pikët e plota duke rikthyer besimin e humbur. Flamurtari, Levi në akuzë për gjendjen e dobët fizike. Kombëtarja, Veseli dhe Manaj Debjazi eksperimenton. Moshat, 17 vjeçare, Demira i heroi të kuqjve në derbi. Të 19 vjeçare, Alban Hoxha i jep kreun Partizanit. Në titujt e tjerë, Seria A, Kongdo Gbia mban Interi në krye, Juventusi merr frym, mbyllet java e 12 në Itali, Zicaltrit fitojnë për të 7-ën herë në këtë kampionat, minimalisht 1-0, teksa kampionët përmbysin Empolin, Roma bën të saj derbin, Higuain nderon Napolin. Spanjë, Reali i provon humbje, Neymar i jep kreun Barçës, Angli derbi i Londrës në barazim, Klopp e pëson nga Palas, Gjermani, Dortmundi pa mëshirë fiton derbi në Ruhrit. MotoGP Lorenzo shpallet kampion, por Rossi meriton respekt. Me titujt e Sport Express kemi përfunduar pasqyrën e shtypit sot në ditën në Ora News. Pas pak do të shkojmë në hapësirën publicitare muzikore, më tej me insertet e tituarit tan. Profesor Arjan Starovën, faleminderit për prezencën në studio. Mirëmëngjes profesor. Do ndalemi pak te klima politike aktuale, por edhe tek një në pjesën tjetër tek një pjesë botimit shumë interesant për kthyer nga profesor Starova, lidhje me ish presidentin amerikan Ronald Reagan, një botim i cili ka ardhur vetëm pak ditë nga botimi i Tirana Times dhe që në pak muaj zoti Starova është marrë me këtë histori interesante. Megjithatë, duke ardhur tek pjesa e vendit, është shumë duke nisur bisedën dhe këtë mëngjes, një situatë politike mes akuzave, mes një klime të ngarkuar, por përballë edhe një profesor përballë edhe një situatë ekonomike të rënduar, le të themi. Situata e vështirë është, me thënë drejtën. Po të kemi parasysh artikulimet e qeverisë që në fillim të para dy vjetësh, domethënë ideja ishte sikur këtu do bëheshin ndryshime të mëdha, do të kishte zhvillim ekonomik e shumë e shumë gjëra të tjera. Në fakt në emër të reformave u rëndu shumë barra me njerëz të veçantë, sidomos bi biznesin e vogël, biznesin edhe përgjithsisht biznesin, me perashtim të disa bizneseve që janë ndër të preferuarit, po themi, të shumicës sotme. Dhe natyrisht që nëse unë do bëja komentim para prak se pse ndodh kjo, sepse natyrisht çdo ditë rrim dhe arsyetojmë dhe bisedojmë për këto gjëra, është se qeveria nuk ka harmonizuar siç duhet, pa ta përmbledhur me pak fjalë qëllimin e saj, që ndoshta mund ta ketë mirë, sigurisht nuk mund të themi që ka qëllim të keq, se nuk e dim këtë gjë. Por nuk i ka harmonizuar këto qëllime me mjetet. Mjetet kanë qenë jashtëzakonisht jo në përputhje me qëllimet, ka rënduar jetën e shtresave të ulta, natyrisht, ka penguar shumë biznese, ka penguar bizneset e huaja që të vinë në Shqipëri. Dhe pse e them këtë? Kjo ka rëndësi shumë i disë tjerave, sepse Shqipëria natyrisht si një vend i varfër akoma, nuk mund dali pa patur një lloj futje të kapitalit nga jashtë, investitorëve të mëdhej. Me qenë se investitorët e mëdhej janë jashtë Shqipërisë, Shqipëri sa po kanë filluar, dhe nuk mund të mbulojnë gjithë nevojët e ekonomisë, atëre kuptohet që kjo është një pengesë që rëndoj gjithë ekonominë në tërësi. Dhe ankesat janë shtuar, edhe po dilem fjale dhe diskutimet tona, qoftë në studio, qoftë jashtë, ka shumë njerës cilës kanë pak nëjësi. Edhe më madje edhe nga majoranca, ka shumë njerës që kanë pak nëjësi. Përpjekje për të vendosur, supozojmë në rregull, për të luftuar informalitetin është lavdërueshme, po mënyra se si bëhet ajo, shpeshherë është jo ashtu siç duhet, është jo në përputhje me ato parime njerëzore, sepse tani po ta themi me një fjalë që e themi shpesh dhe në biseda, është mirë që Shqipëria të ishte si Gjermania, Anglia apo Amerika, po nuk bëhet Shqipëria Gjermani në 4 vite. Pra, informaliteti nuk luftohet kurrë asnjëherë me fushat, po kryesori është që të zhvillohet ekonomia, të rrihet mërqenia e njerëzve, gradualisht do të ikin të gjithë këto duguri. Kjo nuk është thirrje për të stimuluar, le të themi, ose për të lejuar për pak kohë informalitetin, po ideja është që informaliteti nuk luftohet, nuk shkrinjohet me fushata dhe kaq shpejt. Ky është një problem shumë i madh. Dhe përpos shifrave që jepen, profesor, ju konstatoni të paktën me njerëz me cilët jetojnë çdo ditë, qytetar, shok, miq, që shprej një duf dhe një pamjaftueshmëri ekonomike. Sigurisht, këtë po them, ka pak knajsi gjithandej dhe po dilem tër diskutimet që bëjmë ne, dilem edhe tër analizet që dhe komendet dhe deklaratet që bëm politika, njerëzit e thjesht janë pak knajshur me këtë loj politike. Dhe në fakt, po të veshre me kujdes, ka disa hapa
të drejtura prapa të qeverisë, sepse qeveria tani është duket sikur ka dëshirë që të shkojë me ngulmë dhe vullnet pa hepur në drejtim që mund të thosha i gabuar sipas gjykimit të njerëzve, të opinionit publik, duket sikur do, por në fakt ka disa hapa prapa siç janë përpjekjet për treguar që do të ulë disa tatime të biznesit të vogël, do të lejojë disa gjëra, do le të themi do mbylli syt në thojza për disa nga këto veprime që ka bërë. Pra, ka një përpjekje për të zbutur këto masa në drejtim të realizimit të qëllimit. Por situata është shumë e vështirë, natyrisht shumë e vështirë. Dhe barometri më i mirë e përsërisim është gjithmonë ndjenjat dhe mendimin që kanë njerëzit. Njerëzit gjithandej kanë nuk gjen njerëz që thot sa e mirë situata ekonomike. Unë s'kam dëgjuar ta. Ka një klimë cila ndjehet apo jo çdo ditë? Sigurisht. Dhe fakt edhe shtypi faqet e para, po sot i referohen edhe një tjetër prag sulmi, nuk dua ta them se merr konotacion tjetër për biznesin e vogël ku po afrohen super gjobat. Sërish tek biznesi i vogël. Sërish tek pjesa më e madhe atyre të cilët. Të gjithë kemi edhe njerëz njohur në kuptimin jo për të sjellë në këtë studio, por në kuptimin për të pasur element më konkret të mënyrës se si po veprohet dhe për të argumentuar këtë lloj mos përputhje të masave me qëllimet. Dhe unë di një rast, për shembull, kur pa kurfar ligji, duke shkerur ligjin në mënyrë të hapur, dhe duke mos gjetur asnjë derë ku trokasish mbrapa, janë vënë gjoba 100 milionshe, një kompanie të njohur ishte mi që merre me rrjetet kabllore, dhe rrjetet e internetit, televizive, ndërkohë që të gjithë dokumentet e tij kanë qenë të rregullta. Edhe kjo është, domthonë, ky është një arbitraritet, një abuzim i të mëshëm. Dhe për postë tyre, po të lemë më njanë këtë gjë, e cila bjen desh me njërën kontradikt me atë që të ashtu qëden luft kundër informalitetit. Të rast, kjo është një rast informal. Fare. Ka edhe shumë element tjera të cilët të loj qeverie kanë vënë vështirësi dhe ma dje kanë fillu dhe kritikat do të thosha nga jashtë Shqipërisë. Nga jashtë Shqipërisë. Sigurisht. Dhe për balë saj opozita. Sa gati jesh për të përballuar një rritje? Më duhet të them për opozitën, megjithëse i përkas opozitës, pavarësisht se nuk kam qenë shumë aktiv për arsye se ligji i fundit i zgjedhësh i tillë që s'na ka lënë asnjë lloj mjeti në dorë, edhe tek opozita pak a shumë do ta përmbledhem me të njëjtën gjë. Opozita ka qëllime të mira, do të ndryshoj situatën, por edhe opozita nuk po i gjen siç duhet mjetet. Kalon nga kryengritja dhe mosbindja civile deri ke revolucioni demokratik që përmendet shpeshherë, herën e fundit është përmendur nga ish kryeministri Berisha, por ndërkohë që nuk shikohet asnjë lëvizje nga njerëzit, dhe madje në tubimet ku bëhet kjo lloj politike ku shpalosur, asnjë fytyrë nuk shpreh në entuziazëm. Do të thotë që ka diçka edhe tek opozita. Opozita artikulimet verbale dhe logjike i ka sakta, ndërsa artikulimet dhe veprimet organizative nuk i ka aty ku duhet. Si mundet një opozit, le të themi, gjë thjesht që lidhet me atë për cilën un jam interesuar, një opozit të bëjë këtë përmbysje të madhe, le të themi, këtë ndrejgje situatë, të pastrim të parlamentit, se ka edhe një proces tjetër, i ashtu që dekriminalizim, pa për asë një takim të vetëm, me asë një lider të opozitës. Për të këto partit vogla kanë qenë, për ka qenë puna këto të voglat kanë qenë si ato, frangat e ati, e asaj komedisë së Qazim Ulletit, kur që thoshen, dy franga këtu, dy franga atje, për bëhen më shumë, si janë më frangat cilat nuk mund të merren parasysh. Pra, partit opozitare janë vërtet të vogla, po kanë influencën e tyre. Dhe nëse se do të kishte abuzim me ligjin, abuzim edhe me komisionet zgjedhore, sidomos numëruzve, natyrisht këto parti nuk do ishin aq të papërfillshme. Pra, në këto kushte kërkohet të arrihet një synim i lartë, po ndërkohë nuk janë organizuar gjithë forcat. Madje edhe në PD do të thosha unë, shikoj që ka mos përputhje qëllimeve të caktuara, mendime të ndryshme, debate etj. Dhe tëra mbahen mbuluar sikur është në një sekret i madh. Fund fundit gjitha këto partit, qofshin të mëdha, qofshin të vogla, janë për t'ju përgjigjur një situatë të caktuar, janë për të hapur perspektiva për një vend, dhe në këtë kuptim debati duhet të jetë i hapur kudo. Nuk duhet të ketë sekrete. Pra, unë shikoj në thelb, po ta kam nga një pikpamje shumë përgjithësuese dhe filozofike, kontradikt midis qëllimit dhe mjeteve, si tek majoranca, apo te shumica qeverise, ashtu edhe tek opozita. Opozita ka drejt, qeveria me ato qëllime që do të arrijë ka drejt, por nuk gjen dot rrugën dhe ka zhytë vendin në situatë vështirë,
ku paknajësia po rritet. Opozita kërkon ta shfrytëzojë këtë paknajësi, po nuk po di, nuk po di të organizohet ashtu siç duhet. Ky është mendimi im për momentin. Ndoshta nuk e ndjen më të nevojshme peshën e partive vogla. Ndoshta ka një element, po jo. Nuk i duhet fare. Po mirë, le të veprojë si parti e madhe atëherë, as si veprojë si parti e madhe nuk po shikojmë që po bëhet diçka. Ku janë? Me di ka 3 muaj, 4 muaj që po flitet gjëja për proteste, për mitinge, s'po shikojmë asgjë. Ço problemi ka? Ka mungesë besimi tek ndonjë lider, tek dikush? A ndoshta edhe Shqipëria po ka nevojë për një lëvizje të re politike, e cila ta trondisi për të parë fytyra të reja, mendje të reja? Nuk e di. Gjithë janë bashkë, por e rëndësishme është që unë nuk mendoj që opozita është aty ku duhet. Mendoj se ka shumë arsye për të bërë shumë gjëra. Si mundet një opozit, për shembull, sot përfshihet tërne, përfshihet edhe veten time, si jemi të pamundur që përfitet për dekriminalizim, ka shumë afera për drogë që i dëgjojmë çdo ditë. Edhe kur vjen puna parlamenti, kjo do të ishte një arsye shumë e madhe që ky parlament shkrije, kërkohesh një zgjedhje të reja. S'kemi dëgjuar ndonjë alternativë që të kërkojnë zgjedhje të reja. Vetëm e thot dikush, e thot Krešik Spahiu para ca ditësh, me shumë drejtë, me shumë saktë, shumë saktë. Por nuk ka një koordinim, një bashkërendim të saktë. Unë mendoj që opozita duhet të mendohet mirë, qoftë vetë po doja me veten e saj, la ta shikojmë. Ta bëj vetë, po as vetë nuk po e bën siç duhet të gjë. Në krahun tjetër, dhe partitë vogla të koalicionit ato janë shumë më shumë se sa të paknaqura. Po kryesisht për këtë gjë. Ata kanë qëllime të tjera, ata kanë halle se si të marrin në një copë qeverisje, një qeverisje e cila po shkon drejt një, nuk e di, drejt një rrugë të panjohur. Unë për veten time shikoj normalisht zgjedhjet parakoshme, zgjedhjet parakoshme dhe po ta shikojmë pamarsisht nga interesat e qeverisë apo interesat e opozitës, zgjedhjet e parakoshme interesojnë vendin. Vendi ka nevojë për zgjedhje. Nuk ka nevojë vendi sepse lanë nam edhe në botë që të komentojë, është i kriminalizuar parlamenti, s'është i kriminalizuar, është i aftë, s'është i paaftë. Kalojnë zgjedhjet e reja. Aq më shumë kur ka një përplasje midis mënyrave që po ndjek, mjeteve që po ndjek qeveria për të realizuar programin e saj, që gjithsesi i thash mund të ketë element të mirë, luftosh informalitetin, veç ligjen e tjera, por mënyra se si po bëhen ti. Pra ka argumente të forta. Ka shumë arsye, por nuk shikohet asnjë artikulim të drejtim. Megjithatë, profesor, fakti është që në momentin e një kodi zgjedhor, prapë ju do të ndiheni të papërfshirë. I referohem spektrit partive të etiketuara të tilla të vogla. Nuk ka rëndësi. Ne po nuk u përfshijmë, nuk kemi mundësira, vetëm mundësira të tjera të përpiqemi të bëjmë koalicione të rinë, ndoshta. Dhe nuk më lejoni t'ja u them këtu në studio dhe them, nuk jam mësuar të them bazë të pavërteta, përpjekje për të krijuar grupime të reja ka. Se sa të suksesshme do të jenë, nuk e di. Edhe nuk dua këtu të them as që ka grupime përpjekje me grupime që kanë le të themi aspirime të majta apo të djatha, por ka përpjekje për të krijuar grupime të rinë, kuptimin që të nxjerrni një grup njerëz të cilët ngjallin besim tek njerëz dhe ti ngren në rrugë për të protestuar, për të rregulluar gjërat apo për të frenuar masat e caktuara, veprimet e caktuara, vendimet e caktuara të qeverisë. Se si do të ezet, ka humbur besimi, konstaton, në gjithë spektër politik? Dyshoj se ka humbur besimi në figurat caktuar njerëzish. Dhe këtu se kam fjalë, flas për kampin tonë, për opozitën. Dhe me që ka humbur këtë besim, atëherë natyrisht kërkohet të rikthehet besimi, dhe po rikthy besimi njerëzit që kanë pras, kujdo qoftë. Dhe për ballë kësaj situate, ende jo gati të opozitës, pa dashur dhe automatikisht fiton edhe qeveria për pos pjesës vetë. Nuk mund të themi që qeveria fiton, qeveria ka problemet e saj që ne i prekëm, ai sa mundim të prekëm në këtë emision shpejt mëngjesit, por natyrisht për sa kohë që opozita nuk arrin qëllimet e saj, indirekt, sigurisht që fiton dhe shumë. Ose një benefit e kisha, ose fiton ose më mirë, humb qeveria, fiton nga pikpamjet që një të pushtet, që ofse pushteti përdoret për qëllime fitim përurse, dhe humb opozita, ajo më falë qeveria, nëse opozita shikohet si një organizim dhe një grup njerëzish i cilit ndimon në qeverisjen tënde. Atëherë humb dhe qeverisja. Kurse po të shikojmë ngusht, natyrisht ajo përfiton, që ndron pushtet dhe bën ato gjëra që i kemi parë se ç'bëhet. Është e pafalshme që në një qeverisje ku disa afera, domethënë janë krejt hapura, të rënda, domethënë me paratë taksa paguzve, mos kemi as i dorëheqje. Nuk e kuptoj,
Kryeministri ka natyrisht mendimet e veta, po mendoj që edhe ne kemi drejt kur themi se nëse ke shumë afere njëra pas tjetër që përsëriten, nuk është tabu ndryshimi 1, 2, 3 apo 4, 5 ministrëve. Kjo nuk tregon që qeverisja po bie dhe po shkatërrohet, përkundër, tregon që qeverisja ka forca gjeneruese dhe kryeministri ka ka mendime të cilat synon të përsosi krahas qeverisës së tij. Nuk po shikojmë këtë gjë dhe kjo është për të ardhur keq, po dhe faktisht paktën në konfirmimin e fundit në daljen publike, faktisht që ju thoni nuk po e shikojmë, po edhe për një kohë nuk keni për ta parë. E di, e kam para disa ditëve. Nëse është e drejtë e tij, le ta bëj, por shikojmë si do jetë si politika. Po në fakt edhe nga populli mund të presim, duke parë një situatë të tillë dhe duke analizuar gjitha këto probleme, duhet të jetë një popull më i guximshëm ndoshta për të kërkuar gjitha këto drejta dhe për t'i dhënë një drejtim. Këto ishin në fakt figurat politike, nuk po dëgjohet. Po dëgjohet gjithandej, e kam dëgjuar edhe unë që populli ynë është i tillë, s'ka guxim, ky kshu ka qenë, kshu do vuaj, po pranon të gjitha këto. Se ungrit populli ynë 90-ën. Po populli ishte, madje do të thosha që ishte me guxim më të shkatëruar, se sa më parë, duke pas parasysh çfarë regjimi ishte, çfarë shërbime sigurie kishte, çfarë regjimi policor ishte, megjithatë ungrit 90-ën. Tani s'po ndodh. Sepse pa, tani nuk po ndodh. Unë mendimim, i cili nuk është absolut, është se kërkohen, shikojnë njerëz se cilin gjallë besim. Qofse i shikojnë njerëz të cilët thonë, "O, këto duan na përdorin për atë pushtet për të fituar këtë apo atë, nuk vjen." Qofse shikojnë një fytyrë, një njerëz i cili ka integritet, i cili vërtet ka atë që është e përgjithshme, interesin e tjerëve atë për cilën kërkohet udhëheqjet, atëherë mund të shkojmë pas. Edhe unë mendoj që familje që kanë prodhuar dhe kanë lindur, kanë edukuar njerëz të qoftë gra, qoftë burra, qoftë djem, qoftë vajza, ka sa të duash. Natyrisht reagimi kryesor është tek vota, tek pjesa e vota vjen pas lëvizjeve dhe pas përgatitjes krijimit të frymës. Nëse krijohet fryma, votën aty e ke. Madje vota as nuk shpërdorohet më pastaj. Është qartë. Nuk ka mundësi, nuk guxon njerit ta bëjë. Dhe kjo është e vërtetë. Megjithatë, zhvillimet janë intensive dhe fakti është që një pjesë të tillat dhe kryesisht spektri partive të vogla e ndjen dhe e kërkon repasere përfshirjen. Profesor, jemi në kohë për 2 ditë hapet e panajiri librit dhe ju keni ardhur me një përkthim interesant që i referohet një figure si ish presidenti amerikan Reagan. Biografitë janë interesante, është një nga bestsellerat. Shumë interesante. Një biografi interesante, aq më tepër kur bëhet fjalë për burra shteti. Shumë pak fjalë, shumë shkurt, për të mos ngrënë minutat me gjërat të dorës dytë. Pse? Këtë libër dorës dytë, jo për librin, jo po them me këto që do them tani. Po. Ju tregoj se si më ka lënë dëshira për ta përkthyer këtë libër. E kam blerë kur një nga udhëtimet e mia në Washington, duket rreth 2005 apo 2004. Aha. Fillova ta lexoj dhe më bëri shumë përshtypje. Pse? E lexo. Dhe u them atë. Më bëri shumë përshtypje sepse aty kishte një element që përfaqësonte personalitetin e Reaganit, i cili i mungon shumë Shqipërisë. Elementi moral ose i karakterit. E dini se ka titullin origjinal Kur karakteri ishte mbret, When character was king. Po ta përkthesh shqip do thotë kur politika, le të themi, udhëhiqej edhe nga morali. Pra nga marrëdhëniet njerëzore, nga fakti që lideri nuk shkon për interese personale në një post, por shkon për interesa të mëdha të shumicës njerëzve. Dhe kjo ka qenë arsyeja që unë vendosa para një viti, jo më shumë se para një viti, të futem për kthimin. Thash, politika shqiptare ka nevojë për moral. Ne si liberal demokratë kemi thënë shumë për para, por nuk është vendi për lëvdata këtu, prap e them këtë gjë, por tani atë që kemi thënë e para 15 vjetësh, tani po e dëgjojm shumë shpesh. Politika duhet të ketë moral. Kur e thonim ne harrojnë gjithë çfarë thonë këta, çfarë flasin këta janë nën apo në tokë. Pra, kjo ishte arsyeja që ju futa për kthimin e librit. Ju futa në mënyrë vullnetare. E bëra për kënaqësi natyrisht më vonë pati edhe mbështetjet e caktuara dhe këtu kam rast që të përmend që botimi i këtij libri, pra shtypjen e këtij libri, natyrisht botimin e bëri Instituti i Albert Rakivit, Instituti i Marrëdhënieve Ndërkombëtare, por shtypjen dhe sponsorizimin e bëri një mik im që ka një zyrë juridike konsulence, Alfred Duka, mik im i vjetër, jurist. Dhe natyrisht këtë e them edhe për ta falendëruar nëse e ndjek. Absolutisht, sepse merr kontribut. Por kjo është vlera e këtij libri.
është një libër shumë interesant për jetën e një burri i cili duhet të jetë model për çdo politikan shqiptar, për mos shkuar më tej, sepse unë jam shqiptar, nuk mund të jap mend të botës. Çdo biografi zyrtare? Biografi zyrtare. Biografit nuk mund t'i quajmë zyrtare apo jo zyrtare. Natyrisht, materialet ku është mbështet një nga ato këshilltare, Peggy Noonan është autoria, që është këshilltare dhe gazetare e njohur dhe shkrimtare sot në Amerikë, ka qenë këshilltare dhe është mbështetur në materiale zyrtare, sigurisht, politikën, kur ndjek vendimarrjet, mënyrën si se ka ecën politikë, por natyrisht është mbështetur në shumë burime të tjera njerëzore, thjesht nga Nancy Reagan deri tek shoqja deri tek të tjerë. I përket atyre ngjarjeve, profesor, të dëshmi të viteve të mandatit, mbulon pothuajse të gjithë jetën e tij, që nga lindja, nga çfarë familje vinte, me çfarë mor. Për shembull, për shumë njerëz mendohet, jo vetëm që kur erdhi, por edhe më pas, ka një mendim të gabuar që Reagan ishte një artist i cili u bë president. Nuk është kështu. Ai vërtet ishte një artist që është shquar në rreth 30 apo 40 filma, më pas kaloi në televizion, më pas u bë foles dhe proklamues promovues i General Motorsit, kompanitë më të mëdha, mirë po gjatë kësaj periudhe ai ka qenë kryetar drejtues i sindikatës së artistëve. Dhe ai fliste vazhdimisht për drejtat e tyre, ishte përfshirë në politikë, kishte një uri shumë të mëdha për financat dhe për ekonominë. Pra nuk ishte thjesht një artist, ishte një artist që kishte një veprimtari politike të caktuar. Vërtet për artistët, po e cila gradualisht përfshiu të gjithë gamën e problemeve të Amerikës. Kam përshtypjen ju keni lexuar edhe të Obamas, Clintonit në një kohë që vjen edhe vjen për lexuesit. Po i lexoj Clintonit, po i lexoj tani. Vjen edhe lexuesit, vjen edhe Reagani që keni vetë. Kjo më ka bër, kjo më ka bër përshtypje dhe prandaj kam vendosur. Pra do të tjerë natyrisht kam lexuar, tani po lexoj Clintonin. Por jam në fillimet e tij. Pra mënyra se si u rrit, madje nuk u fut vetë politik si po të themi si cowboy, si filmat, kërcente në presidencë, ishin njerëzit, miqtë e ti, cilët ishin që nga miliarderët, Amerikës, deri te njerëz të artit e tjerë që i thanë, ti duhet fillimisht kandidosh për guvernator të Kalifornisë. Dhe i fillimisht u fut atje, po prap me një kusht, edhe kur hyri president, edhe kur kandidoj për guvernator, u thoshte miqve të vetë, unë nuk e pranoj këtë që më thonë ju, pa pyet njerëzit. Vilte bëndë të tur, nëse njerëzit e donë, i thoshte po, jam gati. Profesor, një miku im, jurist, më shkruan, a mund të flasësh për moral në një vend ku betejat bëhen për antimoralin? E, ai e thot me shumë dhimbje këtë gjë, dhe unë jam dakord me atë, se e kuptoj cinizmin dhe atë që bën, natyrisht është shumë e drejtë, por njerëzit nuk duhet lodheshin, nuk duhet lodhen të flasin për moral dhe për gjëra të drejta, sepse mendoj gjithë shoqëritë e kanë. Tek ne vjet re një bjerje moralit, një rënje, një disi, sepse tranzicioni tek ne s'ka qenë i lehtë. Tranzicioni i shoqërie që u dallu dhe në komunizm, ndryshe nga tjetë, më izoluara, më shkatruara, më hipokritja, më... Edhe në këtë kuptim, njerëzit e pan pa pritë mas vetën tërë të varfërt, pa shumë gjëra. Dhe shqiptarët duhet pranojmë një racë ambicioze, një popull ambicioz, popull energjik, pavarësisht se mund ta shajmë shumë drejtime tani, në kuptimin që pse s'po e bën tërësi, po ti kapi si individ, kanë ambicie, duan të mirë. Dhe të tërë u dhanë në këtë periudhë pas asaj si të sigurojnë mirëqenien e familjeve të veta, të fëmijëve, të tjerë, për shkollat, për gjërat. Kjo ndoshta bëri që shpeshherë të kalojnë prapë te lidhja për të arritur qëllime të mira, të përdorin dhe mjete të caktuara. Dikush të merret me tregti droge, dikush të merret me tregti emigrantësh, trafiqe, që janë të mira, por që apo dikush të bëjë në evazion fiskal e tjerë. Kjo është ajo që ka çu shoqërinë. Po mendoj që si çdo shoqëri, si çdo popull, aq më shumë një popull i vjetër, moralin aty e kemi. Disa familje janë gardian shumë të fuqishëm ti morali, po tërësisht duket sikur është tronditur morali. Po do rikthehet. Po nuk u rikthye morali, ky vend kështu do ecë gjithmonë. Gjithmonë. Po unë besoj që do kthehet. Të shohim, pak skeptik jam. Profesor, jemi në batutat e fundit, jo sepse e keni përkthyer ju, po është një libër që ka për të dhënë shumë mesazhe dhe duhet të jetë në bibliotekën e gjithë secilit, se bëhet fjalë për një emër të madh. Unë besoj që po. Aha. Por natyrisht ky është vendimi i secilit. Po, ta blerë apo pa sigurisht. Bëhet fjalë për një ish. Mënyra se si un fola për atë se çam ka shtyr për ta përkthyer, natyrisht, më merr mendja që duhet i shtyj njerëzit mendojnë që ta lexojnë. Ta lexojnë. Dhe duke qenë se jeni një osi mirë dhe zhvillojnë ndërkombëtare, e mendoni që do respektohet gjithmonë rotacioni i famshëm në zgjedhjet presidenciale në Amerikë? Të cilat ofrojnë? Ah, pyetje shumë interesante. Hillary Clinton është një kandidate shumë
shumë e fuqishme natyrisht, e cila e thyen rotacionin, po të pranojmë, por në kampin e djathtë republikanët unë besoj që Jeb Bush do të avancojë, pavarësisht se aktualisht është Trumpi, Donald Trumpi ai që sundon sondazh, që do më mbijë në syrin sondazhe, megjithëse nuk i kam djerë këto të fundit. Besoj që duhet të rikthehen republikanët, por do respektohet rotacioni. Të shikojmë. Është po, do respektohet rotacioni, por Hillary Clinton është shumë e fortë, është kandidatore shumë e fortë, një grua shumë e zonja me shumë reputacion. Dhe varet si do shpalosit, ka ende kohë, shumë herët flasim që tani duhet të bëjmë konventat e partive, të shikojmë pastaj. Shumë e drejtë, por më mirë mund të jetë gjithmonë respektuar. Leoni, rotacioni nuk ka rëndësi, edhe mund të mos respektohet, po e rëndësishme është që sipas mendimit tim shumë më desin këtë pikë, se nuk mund jap mendun Amerikës apo politikës botërore, por Amerika duhet të kthehet më mirë arenës ndërkombëtare. Tregoj vullnet më të fort, në kuptimin që i ka rënë përhise, si shprehen njerëzit e thjeshtë, apo në mënyrë tradicionale, që të drejtoj dhe botën, sepse është vëndi më i fuqishëm. Pamërsi se ka dhe vëndet tjerë që pretendojnë, po pretendojnë Kina, po pretendojnë Rusia, e tjerë, Rusia vëndhe proa forëse në rajon, lindën e mesme në Siri, por... Faktikisht, Amerika qëndron një kokë më lartë nga gjithë vëndet tjera, sepse një vënd nuk mjafton të bësh luftë dhe drejtosh botën në bas të armëve. Në rrath parë duhet të bësh në bas të ekonomisë. Nuk mund të bëjnë luftë me armët më moderne, njerës cilët mirëqenjën e kanë me shumë probleme. Luftë, në kuptim në mirë, të vesh regullë në botë, bëjnë ata cilët mirëqenjën e kanë të lartë dhe. Kombi që ka këtë gjë është vetëm amerikani. Është paktën sipas vlerësime që kam qenë një kurs para një 2 vjetësh, është 50 vjetë për para tërë ekonomijet botës. Kështu që ndërkoj që tjerët punojnë për të arritu dhe a i punojnë për të shkuar më tej. Për shkuar më tej dhe distanca mbetet. Kështu që i garon këtë rol dhe duhet të kryj këtë rol. A i president apo kandidat i cili do të marrë i përsipër më sakt, më qartë, më ide, ma mërmëndja që a i ka të rëndë. Dhe këtu s'ka rëndë si rotacioni, deli dorës dytë. Deli dorës dytë. Profesor, faleminderit. Me zotin Arjan Starova, kryetari i Partisë Liberal-Demokrate, natyrisht edhe përpos komenteve dhe opinioneve rreth situatës, klimës politike në vend, statusit aktual dhe pjesës aktive dhe jo vetëm të opozitës, natyrisht vjen për ju edhe me një botim shumë interesant për ish presidentin Amerikan Ronald Reagan, një botim nga Tirana Times për gjithë jetën, veprimtarinë dhe qenien e tij në pushtet si president i Shteteve të Bashkuara, botimi i cili tashmë gjendet në gjitha pikat e shitjes librave, por do të jetë prezente edhe në panajirë. Shkojmë në publicitet e hapësira kulinare, natyrisht. Dhe më tej vijojmë me ftuarin tan për pjesën tjetër pas pak. Mirë jemi në studio, do të kemi bisedë me profesori Lirian Zhupën, poet, me një botim të ri që vjen mas kaq kohësh, një lloj pauze, ta shpjegoj edhe profesori, po vetëm për një moment do të shkojmë tek Ministria e Mirëqenies Sociale me gazetaren tonë Luna Metasani. Luna, mirëmëngjes. Ajo Rad. Luna, mirëmëngjes. Shëndetje Gerti dhe Stella. Mirëmëngjesi. Atëherë diçka me drejtoreshën atje për ditën ndërkombëtare të Rinisë dhe jo vetëm, edhe për politikat, por edhe për qasjen. Ministria e Mirëqenies Sociale dhe Rinisë. Më dëgjoni? Po, ju dëgjojmë. Ndoshta Luna nuk nga dëgjone për momentin, me gjitha të, me sa shojmë është gati, është edhe pozicionuar në zyrën letin për kacet të drejtë reshës, për në asilë këtë lidhje të drejtë për drejtë, të cila nuk e di nëse është gati. Lejse, nuk di jemi gjithmonë ati me gazetare, ndoshta problemet vogla audio. Mirë, këthejmë i studio të lidhemi pas pak. Lidhemi pas pak, profesor, të gjallë dhe të vdekur, ndoshta një libër që vjen me poezi nga botime Toena dhe që do tjetë edhe në stendën e Toenas, në panajirin e librit, që njës pas dy ditësh, dhe si kundër e thekson edhe diplomati Shaban Murati, vjen pas një pune sizifiane artistike gjatë njështje 25 vjeqare. Po, kështu është? Heshtje 25 vjeqare. Do shta konsumi madh, apo qëfarë? Heshtje, heshtje. Rivendosët të këtheshit sërish për të bërë diçka me poezi? Heshtje jo në kuptimin e mbylles gojës. Në qartë. Êshtë heshtje në aspektin e publikimit të librave. Pikërisht. Sigurisht, në këto 25 vjetë, Shqipëria ka kaluar ato që e dim të gjithë,
Na pëlqen nga njerë për të justifikuar veten, të themi edhe sot e kësaj dite që jemi ende në tranzicion, por harrojmë që një fashë kohore 25 vjeçare është shumë e gjatë për jetën e një njeriu. Një njeriu që ka qenë 25 vjeç në 90-ën, sot është 50 vjeçar, është djeg pjesa më e rëndësishme e moshës së tij aktive, është tashmë është me familje nga mbas shpine, me hallet e ekzistencës, të mbijetesës, është goxha shumë e gjatë. Ne nuk na shkon më ky justifikim. Pra nuk vlen më si argument nuk, që jemi nuk, në tranzicion. Jo, duhet ta lëm tranzicionin, duhet ta heqim nga mendja, duhet ta heqim nga fjalori, duhet ta heqim nga tribunat politike. Duhet jemi njerëz që jemi në garën e jetës sonë dhe bëjmë jetën tonë. Jo njerëz tranzitiv. Profesor, keni përdorur dhe një batutë jo bëjan vargje signifikative. I ardhur nga qejt janë braktisur në tokë. Kjo kam përshtypjen që është shumë prezente në realitetin shqiptar. Po, dhe veçanërisht, po sigurisht, sepse qenia njerëzore ndjen veten të braktisur në këtë planetin tonë, shpesh ndjen veten të vetmuar, por sa më tepër në Shqipëri, pastaj braktisja është shumë e madhe, sepse gjithmonë kemi qenë 10 hapa mbas pjesës më të rëndësishme dhe më të ndriçuar të botës. Kemi qenë 10 hapa mbrapa. Dhe që të jesh mbrapa, do të thotë të mos jetosh atë që jeton njerëzimi në një çast caktuar, në çastin ton, në këtë shekull ku jetojmë, do të thotë të jetosh në një kohë tjetër. Pavarësisht se ora punon një lloj edhe për ne si shqiptar këtu në Shqipëri, po edhe për atë që jeton, po them në Francë, edhe për atë që jeton në Amerikë, edhe për atë. Po realisht jemi në një kohë tjetër. Një kohë tjetër. Në një kohë tjetër. Se të gjallë dhe të vdekur. Po se kështu ekstremet. Po se kështu. Kështu jemi, ne përgjithsisht na pëlqen të themi që jemi shumë të gjallë, sa jemi gjallë, jemi shumë aktiv, jemi, po nganjëherë shohim që kaca që ne i quajmë të vdekur, që janë më të gjallë se një shumësi të gjallësh. Kjo është e para dhe e dyta, në konceptin tim ka qenë dhe është gjithmonë që ardhja e njeriu në këtë botë është si, nëse do bëja një krahasim, është si ajo ora e rërës, por me ndryshimin që nëse e shohim orën e rërës, kur e përmbysim, dhe ja shohim fillimin edhe fundin, tek jeta njerëzore nuk shihet as fillimi as fundi. Rëra rrjedh, asnjëri nuk e mat dot kohën e vet, dhe të gjithë duhet të bëjnë maksimumin e mundësive që na ka dhe natyra për jetën e vetë dhe për shoqërinë. Profesor, juve keni ardhur me këtë botim të ri pas shumë kohësh. Po fenomeni i konsumit të shumë shkrimtarve që shkruajnë, është prezent, dhe im thonë, e kam të kjo, të konsumi i cili mund mos përputhet me kohën dhe krimtarin në aspektin dhe cilësor. Ju keni pasur një pauzë të gjatë dhe ktheheni sërish me këtë botim për poezinë. Shiko, shpesh edhe shkrimtarët si të gjithë tjerët e kuptojnë shoqërinë, duke qenë se shoqëri konsumi, e kuptojnë si një shoqëri ku për ditë duhet të nxjerrin nga një gjë vetëm. Por unë besoj që as letërsia, as artin të rësi, nuk janë si buka që duhet dalë në furë çdo mëngjesmi, nga fura çdo mëngjesmi. Janë diçka tjetër. Ka një ndryshim të madh midis gjinive të ndryshme të artit. Një poet përgjithsisht bën një libër të jetën e vet, sepse ai mund të bëjë 20 libra, mund të bëjë 50 libra, por në esencë të fundit ajo që ka mbetet është një libër. Dhe një poet jep vetveten, për shembull, ky ka zgjat kaq shumë sepse është me një strukturë të përcaktuar qartë që në fillim, të gjallë dhe vdekur, dhe ka të bëj me frakturën dhe me deformimin që pëson qenia njerëzore për balë makinës së madhe të kohës, të sistemit, të, po them, të bumit, të gjërave. Dhe sot, në vënd që jetit zoti këture gjërave, të mëdha, me cilat është mbushur bota, njeriu më shumë është sklavi tyre. Duhet i shpëtoj kësaj.
këtij mallkimi. Deri tani nuk i ka shpëtuar. Jo, nuk i ka. Jo, deri tani është duke u dorëzuar tek sendet, tek gjërat, tek nuk i ka shpëtuar. Tek të gjitha. Dhe kjo ende në ky varg poezi shkon për një pjesë të madhe të njerëzve ose të moshave të ndryshme. Un mendoj se shkon për të gjithë. Për të gjithë? Un mendoj se shkon për të gjithë. Un mendoj që secili mund ta ndjejë veten brenda këtij libri, sepse jo vetëm se i cili shqiptar, jo vetëm se i cili lexues që do më lexojë në shqip, po edhe ata që do e lexojnë në gjuhën tuaj, do e ndjejnë veten brenda tij, sepse ka të bëjë me këtë fenomen që thash, pra ka këtë strukturë, krejt libri, me se si njeriu duhet të ruaj thelbin e vet, se si njeriu duhet të ruhet nga deformimi. Pra që në një lloj motivacioni apo jo? Po, po. Brenda këtyre poezive. Ne për shembull, ne jetojmë në Shqipëri dhe ne e dimë që më shumë se sa me inteligjencën dhe me mendjen tonë, 90% prej nesh i mburen njëri tjetrit me gravatën, me kostumin, me makinën, me celularin, me laptopin, me ato janë sende. Ato janë sende që duhet të ndihmojnë njeriu për të evidentuar vetveten, për t'i dhënë vetveten botës. Ato nuk janë sende që duhet të mbulojnë njeriu, një grumbull i madh që duhet të mbulojnë njeriu dhe të duken ato me fjalë mos duket njeriu. Dhe ju si e shikoni të paktën edhe me kolegë edhe vet, në çfar niveli ka, le të themi, ka bërë regres pa fyera, pak punën e askujt, regres poezia. Se unë gjithmonë e them gjithmonë profesor që krimtaria shqiptare ka një luftë të humbur me përkthimet. Jo, unë besoj, shiko, ka një luftë të humbur. Kjo është lufta që u mbasin të gjitha gjuhët e vogla. Të gjithë poetët, shkrimtarët, muzikantët e vendeve të vogla, sepse ne folëm për sendet, por ne duhet të flasim edhe për hapësirat, duhet të flasim edhe për marketingun. Arti nuk është vetëm krijim. Arti është edhe gjuhë dhe një krijim i bërë në anglisht ose në spanjisht ose gjermanisht ka një lexues tjetër, më masiv, dhe një krijim i bërë në shqip ka një lexues më të vogël, plus firot pastaj që vinë gjatë përkthimit. Por unë mendoj që edhe letërsia shqipe, si edhe arti në Shqipëri, në të gjitha aspektet, kanë paguar faturën e madhe të kësaj që ne e quajmë tranzicion. Edhe arti, edhe letërsia. Po, pa dyshim. Për shembull, ne mbas 25 vjetësh tani e kuptuam që tallavaja mund të sjellë para, por nuk është art. Unë shoh përpjekjet shumë të mira që po bën, më falni, por të pas një këngë për të ecur tek atje, për të vazhduar rrugën atje ku e lam. Tek vlerat e vërteta. Tek vlerat e vërteta. Tek ta gjë ndodhi me letërsinë apo jo? Po, besoj po. Unë jam i pse në këtë kohë. Ndoshta nganjëherë njeriu nuk ka nuk mund ta thot në mënyrë logjike që ishte unë e mendova dhe kështu dhe ashtu me fjalë. Nganjëherë vepron edhe intuita, edhe ndjesia e brendshme. Unë besova që po ja për lexuesin një libër shumë të mirë, të kuruar me shumë kujdes dhe qysh në momentin e parë ky libër u botua dy fishi i tirazhit që botohen librat e mirë me poezi, që janë botuar spaku deri para një viti, po them. Aktualisht botusja ime është në alert sepse Irena. Po Irena, sepse nuk e di më fjalë e shef që do jetë në pamundësi për ta pas librin në panajir. Në pamundësi. Po në pamundësi. Por çështja është po, sepse libri ka qarkulluar më shumë se çfarë prisja unë dhe ajo. Dhe ajo duhet në një kohë shumë të shkurtër. Nuk ka kohë të sjellë për panajir numrat të tjerë. Do jam i bindur që Irena do ta gjej mundsinë, do ta ketë prezente edhe poetin Ilirian Zhupa në standën tonë. Ne jam shumë i bindur për këtë dhe unë jam i bindur që ta bëj këtë punë, por kjo edhe nga firma juaj, profesor. Pjesa e prezencës suaj, se ndonjëherë nëse bëj një paralele me sportin, një skuadër e mirë do lojtarët në fushë. Edhe me sportin e së mirë këtë vit ne, po jo, unë mendoj që ne si shoqëri jemi duke e kapërcyer pragun e marrëzisë son demokratike dhe jemi duke hyrë në një
erë të re, të themi, ndryshe nga qa shojmë shpesh në media, në rrugë, në salat të mbyllura, në politikë, në fakti që se nuk është sigurisht mund tjetë dhe suksesi im, po unë këtë nuk e di. Unë mendoj që është suksesi lexuesit. Lexuesi ka filluar të vijë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Do t'ju ngacmoj për këtë, bëjmë një pauzë të vogël, me mirë kuptimin tuaj. Shkojmë edhe një herë tek Ministria e Rinisë dhe Çështjeve Sociale me gazetaren tonë atje Luna Metasani. Luna, mirëmëngjes, tashmë besoj më dëgjon. Mirëmëngjes Gerti dhe Stella, ju dëgjoj shumë mirë. Po në fund Luna. Një arsye vogël teknike në mbeti larg. Atëherë po mbajtur edhe drejtoreshën gjatë sepse është edhe në detyrë, po edhe në minutat i kemi shtrënguar, atëherë diçka më shumë rreth ditës sotme. Ne në fakt erdhëm sot në Ministrinë e Mirëqenies Sociale dhe Rinisë për të folur më shumë rreth një aktiviteti që është prezantuar dje, një programacioni me 25 aktivitete. Por çfarë është ky që prezantohet nga ministria? Për më tepër un kam të ftuar Ina Avllaj, është drejtoresha e shërbimit kombëtar të Rinisë. Ina, përshëndetje dhe faleminderit që pranuat ftesën tonë për këtë intervistë. Mirëmëngjes dhe faleminderit juve. Çfarë mund të thuash diçka më tepër rreth kësaj nisme? Atëherë, dje kemi patur kënaqësinë që të lançojmë fushatën më të re, e cila është 25 ditë aktivitete për 25 vjetorin e ditës kombëtare të Rinisë, e cila përkohet me datën 8 dhjetor të këtij viti. Pranë qendrës rinore të Tiranës kemi lançuar të gjitha programet të cilat janë pjesë e asaj që neve do ndjekim. Nuk dua të lë pa përmendur shumë nga këto programe, siç janë punësimi, vetpunësimi, ashtu edhe arsimi profesional. Ina, cilat janë tematikat kryesore që do të trajtoj ky program? Atëherë, lançimi i planit të veprimit është një nga tematikat kryesore, ai është edhe udhërfyesi ynë, në cilin duam që rinia jonë të jetë jo vetëm krahu ynë i djathtë, po edhe opozita jonë. Për këtë gjë ne do dalim në të gjitha qytetet, e nisim rrugëtimin në Elbasan, në Gjirokastër, në Shkodër, në Vlorë, në Korçë dhe në Durrës për të prezantuar objektivet kryesore të këtij plani. Gjithashtu kemi programe si supermarësit e rinj, në cilën duam të lançojmë ka supermarës dhe të shikojmë se sa ata kanë qënë të aftën në grejnë vetë një biznes dhe sa ata mund të japë një shëmbullin më të mirë për të rinjt e tjerë. Kemi debatin e guximshëm i cili është një aktivitet i përmuajshëm në cilin në këtë muaj Ministrit Mirëqenies Sociale dhe Rinisë do t'i bëhen pyetje të guximshme nga të rinjt, kështu që unë që rastin t'i ftoj të gjithë këtu. Gjithashtu, kemi Solidar me ty, i cili është një program që vën në fokus mbrojtjen sociale. Ne do ta lançojmë 5 dhjetor dhe do jemi çdo datë 5 të çdo muaj nëpër qendra komunitare në nevojë për të ndihmuar ata persona të cilët kanë më shumë nevojë. Kemi më pas garën për jetën me datë 3 dhjetor që është dita ndërkombëtare e të rinjve me aftësi të kufizuar, e personave me aftësi të kufizuar dhe do kemi të rinj që do luajnë, të rinj paraplegjik që luajnë basketboll. Neve kemi vënë në fokus gjithashtu arsimin profesional, ku mendojmë të ndërtojmë një mini MasterChef, mund ta them, dhe të gatuajmë jo vetëm për personat nevojë, por për gjithë qytetarët që duan të jenë pjesë e kësaj gjëje. Gjithashtu do kemi lançime në bashkëpunim sigurisht edhe me organizatat e tjera rinore të librave digital, të fushatave të tyre, do kemi ekspozita për ditën e çlirimit të Tiranës, etj. Etj. Dua të theksoj që këto aktivitete janë ngritur nga zëri i shoqërisë civile dhe zëri i organizatave rinore dhe çka është më rëndësishme zëri i të rinjve dhe nuk janë aktivitete që ne kemi krijuar nga hiçi, por janë aktivitete në të cilat ne kemi marrë zërin e tyre, mund të jenë 125 akoma dhe më shumë, por ne kemi ndërthurë bukur në 25 dhe duat theksoj këtu që kemi dhe bashkëpunimin e Bashkisë të Tiranës dhe Ministrisë Kulturës në cilat do ndërthurim aktivitetet tona pasi fokusi gjithve sigurisht janë të rinjt. Herë do t'jo 25 ditë aktivitete, derit në datën 8 djetor do të kulmojnë në këtë ditë. Qëpër do t'jetë fokusi kryesori këtyre aktiviteteve? Për do të përshëndrojnë të këtë rinjt, tjetër? Tani, sigurisht që fokusi është të këtë rinjt, por do t'jetë edhe, si që thash më parë, arsimi profesional, vetëpunësimi, mbrojtja sociale, vullnetarizmi, kultura, edukimi të rinjve, shëndeti, sporti, mjedisi, të gjitha këto janë disa tematika kryesore që ne do prekim. Unë duhet të them diçka për datën 8 dhjetor e cila është edhe dita finale e këtyre aktiviteteve. Neve, si shumë mund të adin, kemi patur 900 praktikant në për institucionet shtetërore,
të cilat kanë kryer praktikën e tyre, dhe është e rëndësishme që të mbajmë premtimin që kemi dhënë muaj më parë dhe 200 prej tyre realisht të punsohen në për institucionet shtetërore. Kështu që me datë 8 dhjetor neve do kemi jo vetëm certifikimin e 900, po edhe punësimin e 200 prej tyre dhe sigurisht do ta finalizojmë me diçka të bukur, me një festë ashtu siç ju pëlqen të rinve në një nga rrugët e ish bllokut. Të marr pjesë gjithkush që ka dëshirë? Patjetër që mund të marr pjesë gjithkush. Madje unë dua të them që ne do lançojmë programin e ri të praktikave, kështu që duke marr pjesë në këtë aktivitet ose edhe në gjithë aktivitetet e tjera do zbulohen akoma më shumë detaje se si mund, çfarë mund të bëjnë që të marrin pjesë edhe ata në praktikat e institucioneve shtetërore. Ina, faleminderit. Besoj që dham një informacion të mjaftueshëm, ndërkohë që do të publikohen dhe në faqen e ministrisë tuaj të gjitha aktivitetet. Sigurisht, duke nisur nga sot, të gjitha aktivitetet janë të publikuara jo vetëm në faqen e ministrisë tonë, por në të gjitha faqet e rrjetet sociale që kanë lidhje me të rinjt, kështu që janë të ftuar të gjithë të rinjt dhe dua të them edhe diçka tjetër, kemi 4 logo kryesore në të cilën duam kontributin tuaj se kush do të jetë logo që do përdorim për 8 vjetorin. Kështu që kemi lënë në dorë të rinjve këtë gjë, janë ata që vendosin çfarë është logo që i gjithë kushtet do mbaj për 8 vjetorin. Okej. Okay, faleminderit. Luna, faleminderit. Falenderojmë edhe faleminderit. Ndërreshën, besoj në aktivitetet apo edhe në vijimësinë e këtij projekti do ta kemi edhe në studio. Ndërreshën, faleminderit. Kthehemi në studio sërish me profesor Ilirian Zhupën, i cili vjen në panajir me të gjallë të vdekur. Me të vdekur, botimi Toenës, që për te pritshpërive, më thonë tani që është futur për ribotim, dhe është futur për ribotim për qenë prezent në panajir kjo për shkak edhe të një interesit të madhë, që i në farë mënyre, do më mirë kuptosh nëse unë të bëjkë të pyet e profesor, a lexojnë shqiptarët poezi? Ose a do shkojnë deri për, unë nuk duat mos më merë për fyere, se ju keni bërë një punë, po a lexojnë poezit pak të në aktualitetin e madhë, ndoshta të një preference për një roman, për një diçka, po deri dhe poezia? Kjo pyetje që më bëni, a lexojnë poezi është, si të thuash, a shkojnë shqiptarët në opera, a dëgjojnë muzikë simfonike. Është e njëjta gjë. Po, dhe ju keni parë që në shfaqjet e mira opera është plot. Po, është vërtet. Dhe nuk gjenden bileta. Është vërtet. Kur luhet muzikë simfonike është plot, nuk gjenden bileta. Shqiptarët janë kthyer tek shqiptarët kanë një lidhje shumë të madhe me muzikën dhe me poezinë, me dyja bashkë. Pse janë kthyer? Për çfarë motivi, sipas jush? Po, unë besoj që jemi në fundin e eksperimenteve, në fundin e luftrave absurde, në fund të donkishotizmit të pacak që ka në natyrën e vet raca njerëzore. E bëm eksperimentin, e kemi mbyllë eksperimentin, e kemi parë në këtë eksperiment 25 vjeçar, e kemi parë çasht e mira dhe çasht e keqja, e kemi provuar në lëkurën tonë të gjithë, pa dyshim, një fjalë. Dhe tani besoj që është koha që shqiptarët fillojnë të t'i kthehen shpirtit tyre dhe intelektit tyre, jo muskujve tyre. Dersot ka qenë një luftë muskujsh. Një luftë muskujsh. Natyrisht edhe me këtë botim që vjen nga institucioni i librit dhe promocionit Toena, ku do tjetë prezent edhe Zoti Zhupa në orën 18 të datës 12 dhjetor, natyrisht prezente gjatë gjithë kohës për kontaktin dhe komunikimin me lexuesit, por që tashmë me zhanrin e poezis, nëse mund të më thuash, erë pasere keni prekur rafshet sociale dhe problematikën e shqiptarve, keni dashur të mishëroni në vargje, profesor? Jo vetëm të shqiptarve, libri ka një bosht egzistencial, egzistenca është gjëja më e rëndësishme e një qenie inteligjente dhe deformimi që pson kjo egzistencë për shkak të trysnive që ka, deformimin, thyerjen që pson kjo. Dhe ky nuk është një fenomen vetëm shqiptar, deformimi i qenies njerëzore. Ky është një fenomen i përbotshëm. Sigurisht, unë duke qenë shqiptar, duke shkruar në Shqip, së pari e kam adresuar për shqiptarët e mi, për veten time dhe për shqiptarët. Çka realitet, plot brenda, apo jo? Po, sigurisht. Dhe, sekondër profesori, me modestie për cëllin, nuk është suksesi imi, theksoj, por suksesi i lexuesit.
dhe leksuesi po rikthehet dhe kjo është më shumë se sa e rëndësishme. Një bisedë më të gjerë me zotin Ilirian Xhupa, poet, do të mund të ndiqni në puntatat e radhës të emisionit Kronik e pambaruar me moderatoren shkrimtaren dhe përkthyesen Diana Çuli, këtu në Ora News, një bisedë shumë interesante, më në brendësi të fushës dhe përballë dy njerëzve të cilët Diana nga krahoi pjesës moderimit, po dhe zoti Xhupa, dy njerëzve të cilët janë aktor, protagonist dhe pjesë suksesit të fushës në letërsi. Do tjetë profesor i ftuar në Kronike pambaruar dhe shumë shpejt do tjetë afër jush pranë teleshikuesit. Zoti Xhupa, faleminderit. Kishte kënaqësi. Kishte kënaqësi jona. Do t'ju takojmë në panajër, sikundër do ndjekim edhe jo pak autor të tjerë. Shpresoj të jetë një panajër sa më afër qytetarëve dhe në këtë kohë të rënduar të shumë ngarkesave sociale. Unë ju falenderoj në emrin tim, në emër të botuses e cila e ka trajtuar këtë libër me shumë dashuri dhe në emër të gjithë atyre që sot e kanë në dorë dhe të atyre që do kërkojnë ta kenë në dorë nesër. Dhe do kërkojnë ta kenë. Mirë. Ishte kënaqësi t'ju kishim dhe ne në studio. Mirë, këtu kemi përfunduar bisedën me zotin Xhupa, ne do ta mbyllim për sot, do t'ju lëm takim ditën e nesërme. Natyrisht në orën 7 rikthehemi në ekranin Ora News. Unë falenderoj Zanda natyrisht për veshjen time çdo ditë në këtë ekran. Ndodhet tek rruga Brigada e 8 në zemër të bllokut. Largohemi për t'ju lënë të gjitha informacionet që do vinë në ekranin Ora News. Mirupafshim. Mirupafshim.